dhe Bashkuarat Amerikës. Faleminderit për ftesën edhe një herë. Kushtrim, më lejo fillimisht ta filloj këtë pjesë të debatit me një ngushëllim për shkak të tragjedisë që ndodhi sot me humbjen e jetës së një foshnje 4-vjeçare në qendrën klinike universitare me shpresën që do të jetë një mobilizim i përgjithshëm, them edhe i politikës, por edhe institucioneve që vërtet kemi më një përkushtim pak më të madh për jetën e njerëzve në Kosovë. Nuk po dua të them që ka përgjithësi të drejtë për drejt dikush, por gjithsesi është mendoj që raste të tilla tragjike duhet na shërbejnë për reflektim të gjithëve për të parë që ku e kemi edhe nivelin e shëndetësisë edhe ofrimin e shërbimeve për njerëzit tanë që lindin dhe rritën këtë vend. Tani po dal tek pyetja e juaj. Për LDK-n, normalisht që nuk është situata e mirë, vlerësimi i jonë është e patëm një situatë paka shumë si mundësi me rastin e sulmit terrorist në Banjë që ndodhin nga shteti Serbisë, sepse ato nuk kanë qenë forca parapolitike, ose them forcat pa organizuara, pa të ka qenë shteti Serbisë, ishte një mundësi e mirë për Kosovën që të marrim, them, një ofanziv diplomatike, politike në favor të Kosovës, për kundër që ishim në një pozitë jo të favor shumë dhe në të kohë. Se thoni ishte një mundësi e mirë, sepse ju thoni që kjo mundësi nuk është shfrytzuar, si që duhet, do të thimë malë? Tani sjelljet e Zotit Kurti që nga ardhja në krye të qeverisë, ne mendojmë që nuk ka pas çështje shumë të kujdesshme dhe pragmatike, karshi raportit që ne kemi dhe i kemi pas në vazhdimësi me aleatët tonë strategjik, veprimet shpesher unilaterale, them jo të konsultuar asa duhet dhe jo të koordinuar asa duhet, na sjellën në një situatë të rëndë të pozitës së Kosovës dhe vazhdojmë të jemi në situatë të rëndë, mos harrojmë sot jemi në ditën e 239 që ne kemi sankcione. Nga aleatët tonë që janë pjesë e Bashkimit Evropian dhe në një situatë ku aleatët tut kanë vendosur sankcione, normalisht e tregon për pozicionin tanë edhe në procesin e dialogut, procesin e negociator. Kishëm shpresën, për te sankcioneve, opinionet publiki intereson shumë raporti me Shtetet Bashkuarat Amerikës. Po sakt, tani James O'Brien del me një pozicion gjatë të ashpër, ambasadori po ashtu, Kosova përmendet edhe nga sekretari shtetit, i cili vizitoi Shqipërinë ditë më parë, thirrje bëhet edhe nga zoti Blinken për sa i takon pozicionit fundit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. A është në rrezik ky raport Shtetit Bashkuar të Amerikës, Kosovës, Kosovës